Jemica metra para majës Titus, para majës Turku të Madh, para majës Djelit, para majës Shqiponjës, para majës Halitit, para majës Shkurt e Shqip, maja me 700.000 emne. Kjo ndodhën sot të ne, natyrisht, maja Aleksandrit. I për metrat e fundit, para se me mbrit e kula, jemi tre veta. Dy jemi për te fizikisht, unë dhe të për Aljani, kurse Alberti, komrades Albert, shoko Albert, mbeti mbas, nuk erdi as pak për shkaqe objektive dhe subjektive, por shpirtnisht, pa dyshim se është me.